Ministre e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku ka vizituar sot zonën ku do të ndërtohet heci i Skavicës. Balluku shpreson ndërtimi i hidrocentralit të Skavicës do të transformojë të gjithë zonën, por edhe Shqipërinë. Siguria energjetike është thelbi i këtij projekti të rëndësishëm, duke krijuar kështu një mundësi më të madhe të mbulimit të nevojave të tregut dhe duke kthyer Shqipërinë në një vend eksportues të energjisë rinovueshme dhe jo në një vend importues me çmime të mëdha. Në këtë vizitë ministrja ishte e shoqëruar nga ambasadori amerikane Yuri Kim. Kemi bërë përparim për sa i përket për shembull mbrojtjes, ju jeni në dieni që Shqipëria pati mundësi të mikpriste një nga stërvitjet më të mëdha ushtarake të Ballkanit. Gjithashtu jeni në dieni në frontin e demokracisë, ne kemi bërë përparim dhe për sa i përket biznesit, ne do të vazhdojmë të ecim përpara pavarësisht çdo pengese. Ndërtimi i hidrocentralit pritet të sjellë edhe një zhvillim në turizëm në zonën e Dibrës dhe Kuksit.